përshëndetje gjithve, si që kisha premtuar, sot ftova demokratët që tishin pjesë e dëgjesës këtu. Ne ndodhemi, fatkesisht, zgjedhjet treguan që ndodhemi në një krizë shumë planshe në Partinë Demokratike, dhe fakti që jemi në krizë tregon që ka shumë revolt, ka shumë mospranim me gjendjen me cilën përfunduan zgjedhjet politike në Shqipëri. Që kemi krizë, këtë e tregojnë demokratët, e tregojnë votuesit që janë zhgënjur dhe po presin biletat sot që t'ikin nga Shqipëria, sepse ka ngelur 12 vjetëresht në thundrat e rilindjes një qeverie jashtëzakonisht korruptuar që në bindjen tonë do e dëmtoj akoma më shumë procesin e integrimi, zhvillimin e vëndit. Fakti që jemi në krizë kërkon një platformë zgjidhje, dhe unë prandaj jam këtu, që t'i ofroj zgjidhjen, ofertën time për zgjidhje, Partisë Demokratike, shtëpisë time, që të dalë nga kjo krizë ku ndodhet, dhe të shkoj drejt fitore së ardhshme, ngritjes besimit qytetar. Dhe fillimi i gjës është njohja e krizës pika e parë. Ne jemi në krizë, duhet ta pranojmë këtë gjë. Shmangja nuk na zgjidh gjë. Për vite të tëra janë bërë gabime, dhe gabimet kanë përfunduar në faje. Ka ardhur momenti që ne të pastrojmë veten nga këto faje dhe gabime dhe të përgjigjemi demokratëve, qytetarëve shqiptar me adresimin e këtyre problemeve që t'i zgjidhim. Pika e dytë që kam menduar t'i ofroj sot Partisë Demokratike dhe shqiptarëve është nisja e procesit debatit politik. Debati politik nuk është monopol vetëm i zyrave dhe i drejtuesve, është edhe i qytetarëve, se ne merremi çdo ditë me politik. Ne jemi subjekt që vuajm ke qeverisjen. Në këtë kontekst, gjykoj që hapja debatit i bën mirë Partisë Demokratike. Po hapja debati me sens përbashkues, se nëse bëjmë si sektar, që ti je pro kryetarit apo kundër kryetarit, ne nuk zgjidhim problemin. I ftoj demokratët. Flisni, afroni, tentoni të nisë sa më parë procesi i debatit, i diskutimeve politike që i bëjnë mirë Partisë Demokratike. E treta është paraqitja e platformave. Nuk ka vetëm leadership i platformë, kanë edhe të tjerët. Ku do i paraqesin këto platforma? Unë jam një i ri që nuk i kam prur asnjë të keqe Partisë Demokratike, vetëm i kam shërbyer. Derisa dola dhe kritikova leadershipin për rezultatin e zgjedhjeve. Si i tillë, si i pa konsumuar në politikë apo në shoqëri, i bëj thirrje PD-s, edhe zotit Basha, edhe kritikëve të zotit Basha. Ju ftoj unë, hajdeni të grejmë një tavolinë për bashkët. Po me qëllimin përbashkues, se presin fitore njerëzit prej nesh. Presin, ja ta mbaroj tutur. Ja ta mbaroj. Sa po ta mbaroj? Ka fraksione, ka mendim ndryshe, nuk janë armiq ata që kanë mendim ndryshe. Kjo është parti e lirisë, është parti e vlerave qytetare, është parti e studentëve dhjetorit, është parti e sakrificës, është partia e cila promovoi demokracinë në Shqipëri. Nuk mundet ne të mbyllemi dhe të bëjmë s'ka asnjë problem, nuk duam të flasim me njëri, ata janë pala tjetër. Nuk ka palë, jemi gjithë demokratë, e duam gjithë të shtëpi. Ndaj unë po i ftoj sot të gjitha palët, aktor, faktor, në konflikt apo gjysëm konflikt. Hajdeni të ulemi, çfalosim platformat tona politike dhe të vendosim standardet si ta çojmë partinë tonë të bashkuar në fitore. Së katërti, kërkohet falja që të hysh në një diskutim politik dhe palët ulet. Pika kryesore është një falje, një amnisti. Për çfarë ka ndodhur deri më sot mes palëve? Nuk ka qenë konflikt gjakmarrje familjare, kanë qenë konflikte politike. Për të mirën e demokratëve, të ulemi në tavolinë. Kemi sensin e përbashkues njëri me tjetrin. Të kthehemi edhe një herë në një forcë morale në këtë vend dhe fituese. Se kështu siç jemi, nuk kemi forcë as morale as fituese. Vërtet kundërshtari politik ka bërë atë që nuk imagjinohej. Ka ndyrë duart me votat e shqiptarëve, por ne jemi përgjegjës sepse e dinim kë kishim përballë. Pika e fundit, vëllezër dhe motra, shqiptare dhe shqiptar, është që ne si forcë politike të garantojmë një proces të rregullt zgjedhor. Ne nuk mund të hyjmë në një gardë mbyllur. Ne nuk mund të hyjmë në një proces të mbyllur, gjithë se cili prej demokratëve, i cili beson se mund t'i sill kësaj shtëpie fitoren, ka të drejtën dhe partia ka detyrimin t'i garantojë një proces pa kontestueshëm. Në qoftë se do ngrihemi mbi leadership të ri, ju siguroj që fitoria është më afër se 2025-a. Sa i takon tjerave, unë refuzoj sektarizmin, shtyrjen, mbylljen e dyrëve, hapjen e dyrëve, kjo është shtëpia jonë, duhet ta fillojmë një orë më parë debatin politik sepse jemi në krizë të brendshme politike. Unë nuk po protestoj. Kjo është shtëpia ime, bile sa po erdha ju thash, ju ftoj të vini. Hapini rrugën zotit Spau. Ju ftoj brenda sepse kjo është shtëpia jonë, nuk është monopoli disave. Mos kenë frikë shqiptarët, mos kenë frikë demokratët nga asgjë. Zgjedhjet politike në Shqipëri do të denoncojnë të gjithë kriminalët hajdutët e votave. Por është e papranueshme
mos mbajtja e përgjegjësisë. Ndaj hapni debatin politik, ti mbushim mendën njëri tjetrit me argumenta, kjo është politika. Në të kundërt na thonë që kjo forcë është marr peng, na e thon këtë gjë. A mendoni se hapi radhës duhet të jetë një mbledhje këshillit kombëtar? Unë mendoj që dialogu dhe unë i ftova sot. Misioni im ishte të thosha platformën time me 5 pika si zgjidhet kjo krizë. Zgjidhet mbi bashkim njerëzish. Zgjidhet kriza duke u bashkuar demokratët. Vetëm duke u bashkuar mund të prodhojmë platforma fituese, mund të prodhojmë kandidat moralshëm, mund të prodhojmë atë që i duhet shoqërisë shqiptare, që është kthimi në identitet i Partisë Demokratike. Sot nuk është në gjendje. Si do t'i bini ato demokratë të cilët e kanë ndarë mendjen se kreu demokrat është më i miri për të drejtuar Partinë Demokratike? Një lloj siç do t'i bindim të tjerë që kërkojnë shkarkimin e kreu demokrat me diskutim, me debat politik. Kjo është politika. Pjesa tjetër quhet sektarizëm, se nëse ndahemi që un jam deri në infinit me juve dhe ai është deri në infinit kundër jush, kjo nuk është demokraci. Shtëpia jonë është shtëpi e lirisë, është shtëpi e vlerave demokracisë dhe un kështu e perceptoj. Iniciimi i kësaj platforme që ju e quani zgjidhje ka nisur vetëm më njëherë pas mungesës së zgjedhjeve apo ka pasur edhe pika të tjera? Kjo është nisur si pasojë e konfliktit që ka filluar për tej krizës, po prodhohet një konflikt dhe ne nuk e duam konfliktin, duam zgjidhjen, duam përbashkimin, duam fitoren e Partisë Demokratike. Duhet ju prezantoj dhe zotin Zenel Hoxha, është konsulin nderit në Shqipëri, njëkohësisht kryetari i dhomës tregtis Shqipëri Britani, themelues i Partisë Demokratike. Nuk e imagjinoja që pas 30 vjet të gjysëm do të vija përsëri këtu për të mbështetur të rinë për shkak të mungesës së demokracisë në partinë që është supozuar të bartë vlerat më të larta të demokracisë, të Partisë Demokratike, partia që simbolizon ëndrat e studentëve që u ngritën 31 vjet më parë gat, të atyre që u përsekutuan për 45 vjet, të atyre që jetonin jashtë Shqipërisë, e tani pas 30 vjet e gjysëm, 27 vjet në emigracion, kam ardhur për të sjellë vetëm një mesazh zotit Basha, duke qenë se pritshmëritë nga rinia veçanërisht nga të gjithë ne demokratët ishin shumë të larta për të, por realiteti provoi diçka ndryshe.